U, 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 i paske ble grus Pro Max? A, ma ka kajt në në e pasha zotin. U më ka ras kredit dhe në fyt. Ha. Nuk shkoj thate Mihrija me bo fotografi me telefonat thjesht. Po nuk të kosh Pro Max vetë. Po po hitesh vallahi. 14, jo, as Pro Max, jo. Pasha zotin për qasi ma kanë trus. Ma! 1500 euro. Po pasha zotin. Pas kanë fik. Kredinka. Naim, po më vjen keq po thot një fotografi me bo edhe me ty burr. Po more. Hajt, hajt bëne. Po, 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 bëne s'ka sa problem. ura ato. Qe? Hej, hej. Hej, hej. Me me surra sa çfarë? Hej, hej. Shkojte me, merre çoj shpi krejt. Po na jem bre na jem një javë ditë sa morë si të kukull të njihet me Mihrin. A Mihrin mja u dhona? Një një javë në shpinë të lunë me tonë ta man Beso ke me ta kqyrë si bebën. Çka i ban? Në ti bash ka dënë, burë. Ja, ja, se të burë. Po një një javë së më përrin, pa merre temën një muj ma e burë. Veç se të ma qafës që thuj. Ta me i bon? Bani shka të burë, burë. Hej, veç se të ma qafës që thuj. Ha. Naim, po më vje keq, po... Ha. Dreqi dreqe kur të këqitet, këqitet. Po? Po më vje keq me të tha, po... Ja ka po që i kanë gjitë dhamë të ri, Mihrija, po thët a ka mundësi, më më ka shumë dorë që të njëherë. jo, jo, Ja jo. loni shej, po. Jo, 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 mos e... Çoje shlirë se kallapin tem hazër e kanë. E po de? Po. Jo, jo, Po mos e... thët jo, Naimi, veç autograf. Jo, jo, mos e teproni, një autograf ban dhe fotografi bani në rregull. Këqitet kja Naim, pasha zotin nuk del pa e ka shu njoni për juve dyve. Apo? Ha, shu se pështu, Ha. pështu. Veç pa thët me janë gjitë dhamë që të miris, mu që me janë rejsë edhe pështu. E, E ndrej s'ka, menja. s'ka problem. Dhamë të ja rregullojmë, e kallapin e ka hazër atje. Po. E veshim, e zbukurojmë, ja ngjyrosim flokt, edhe në rregull. Krejt njëjtë e bojmë. Ja, ja, mos e ba krejt njëjtë jaran. Pse? Mos e na përzihen gratë në nrohen se dim që është e jonja. Ja, ja. Nuk ndrohen se ë ë Mihris ja një zonin të knu. Po, po me bo mos m'ju knu në ata dakika s'të ha dreqin ha. Ja, ja se Mihrija mua si të më sheh knon. O e që të sheh ty tani knuat edhe kësaj ha dreqi. Ma pa ka ljeti. Ma merë grun burëm le dhe pa gru pasha zotin. U, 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 i paske ble grus Pro Max? A, ma ka kajt në 14 në e pasha zotin. U më ka ras kredit dhe në fyt. Ha. Nuk shkoj thate Mihrija me bo fotografi me telefonat thjesht. Po nuk të kosh Pro Max vetë. Po po hitesh vallahi. 14, jo, as Pro Max, jo. Pasha zotin për qasi ma kanë trus. Ma! 1500 euro. Po pasha zotin. Pas kanë fik. Kredinka. Naim, po më vje keq po thot një fotografi me bo edhe me ty burr. Po more. Hajt, hajt bëne. Po, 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 Bëne s'ka sa ura problem. ato. Qe? Hej, hej. Hej, hej. Me me surra sa çfarë? Hej, hej. Shkojte me, merre çoj shpi krejt. Po na jem bre na jem një javë ditë sa morë si të kukull të njihet me Mihrin. A Mihrin mja u dhona? Një një javë në shpinë të lunë me tonë ta man beso ke me ta kqyr si bebën. Çka i ban? Në ti bash ka dënë burr. Ja, ja, se duhet një. Po një një javë së më përrin, pa merre temën një muj ma e burr. Veç se të ma qafës që thuj. Ta me i bon? Bani shka të burr, burr. Hej, veç se të ma qafës që thuj. Ha. Naim, po më vje keq, po Ha, dreqi dreqe kur të këqitet, këqitet. po. Po më vje keq me të tha, po ja ka po që i kanë gjitë dhamë të ri, Mihrija, po thët a ka mundësi, më më ka shumë dorë që të njëherë. Jo, jo, Ja jo. loni shej, po. Jo, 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 mos e... Çoje, çoje shlirë se kallapin tem hazër e kanë. E po de? Po. Jo, jo, Po mos e... thët jo, Naimi, veç autograf. Jo, jo, mos e teproni, një autograf ban dhe fotografi bani në rregull. Këqitet kja Naim, pasha zotin nuk del pa e ka shu njoni për juve dyve. Apo? Ha, shu se pështu, Ha. pështu. Veç pa thët me janë gjitë dhamë që të miris, mu që me janë rejsë edhe pështu. E, E ndrej menja. s'ka, s'ka problem. Dhamë të ja rregullojmë, e kallapin e ka hazër atje. Po. E veshim, e zbukurojmë, ja ngjyrosim flokt, edhe në rregull. Krejt njëjtë e bojmë. Ja, ja, mos e ba krejt njëjtë jaran. Pse? Mos e na përzihen gratë në nrohen se dim që është e jonja. Ja, ja. Nuk ndrohen se ë ë Mihris ja një zonin të knu. Po, po me bo mos m'ju knu në ata dakika s'të ha dreqin ha. Ja, ja se Mihrija mua si të më sheh knon. O e që të sheh ty tani knuat edhe kësaj ha dreqi. Ma pa ka ljeti. Ma merr grun burrë, më le dhe pa gru pasha zotin. U, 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 i paske ble grus Pro Max? A, ma ka kajt nonën e 14 pasha zotin. U më ka ras kredit dhe në fyt. Ha. Nuk shkoj tha te Mihrija me bo fotografi me telefonat thjesht. Po nuk të kosh Pro Max vetë. Po po hitesh vallahi. 14, jo, as Pro Max, jo. Pasha zotin për qasi ma kanë trus. Ma! 1500 euro. Po pasha zotin. Pas kanë fik. Kredika. Naim, po më vjen keq po thot një fotografi me bo edhe me ty burr. Po mërës? Hajt, hajt bëne. Po, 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 Bëne s'ka sa problem. ura ato. Qe? Hej, hej. Hej, hej. Me, me surra, ça çfarë? Hej, hej. E shkojte me, merre qërë shpi krejt. Apo na jem, bre na jem një javë ditë, sa mojna si për kukull të njihet me Mihrin. A Mihrin mja u dhona? Një një javë në shpinë të lunë me tonë, ta manë, beso ke me ta kqyrë si beben. Çka i ban? Në ti bash ka dënë, burë. Ja, ja, se duhet një. Po një një javë së më përrin, pa merre temën një muj ma e burë. Veç se të ma qafës që thuj. Ka me i bon? Bani shka duhet, burë. Hej, veç se të ma qafës që thuj. Ha. Naim, po më vje keq, po Ha, dreqi dreqe kur të këqitet, këqitet. po. Po më vje keq me të tha, po ja ka po që i kanë gjitë dhamë të ri, Mihrija, po thët a ka mundësi, më më ka shumë dorë që të njëherë, Jo, jo, mja jo. loni shej, po. Jo, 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 mos e... Çoje, çoje shlirë se kallapin tem hazër e kanë. E po de, Po. Jo, jo, po mos e... thët jo, Naimi, veç autograf. Jo, jo, mos e teproni, një autograf ban dhe fotografi ban në rregull. Këqitet kja Naim, pasha zotin nuk del pa e ka shu njoni për juve dyve. Apo? Ha, shu se pështu, Ha. pështu. Veç po thët me janë gjitë dhamë që të miris, mu që me janë rejsë edhe pështu. E, E ndrej s'ka, menja. s'ka problem. Dham të ja rregullojmë, e kallapin e ka hazër atje. Po. E veshim, e zbukurojmë, ja ngjyrosim flokt, edhe në rregull. Krejt njëjtë e bojmë. Ja, ja, mëse ba ketë një tjeran. Pse? Mos e na përzihen gratë në nrohen se dim që është e jolja. Ja, ja. Nuk ndrohen se ë ë Mihrisja një zonin të knu. Po, po me bo mos mju knu në ata dakika s'ta ha dreqin në hajë. Ja, ja se Mihrija mua si të më sheh kënan. O e që të sheh ty tani knuhet edhe kësaj ha dreqi. Na pa ka leti. Ma merr grun burrë, më le dhe pa gru pasha zotin. U, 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 i paske ble grus Pro Max? A, ma ka kajt nonën 14 na e pasha zotin. U më ka ras kredit dhe në fyt. Ha. Nuk shkoj tha te Mihrija me bo fotografi me telefonat thjesht. Po nuk të kosh Pro Max vetë. Po po hitesh vallahi. 14, jo, as Pro Max, jo. Pasha zotin për qasi ma kanë trus. Ma! 1500 euro. Po pasha zotin. Pas kanë fik. Kredika. Naim, po më vje keq po thot një fotografi me bo edhe me ty burr. Po mërës? Hajt, hajt bëne. Po, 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 Bëne s'ka sa ura problem. ato. Qe? Hej, hej. Hej, hej. Me, me surra, ça çfarë? Hej, hej. E shkojte me, merre qërë shpi krejt. Apo na jem, bre na jem një javë ditë, sa mojna si për kukull të njihet me Mihrin. A Mihrin mja u dhona? Një një javë në shpinë të lunë me tonë, ta manë, beso ke me ta kqyrë si beben. Çka i ban? Në ti bash ka dënë, burr. Ja, ja, se duhet një. Po një një javë së më përrin, pa merre temën një muj ma e burr. Veç se të ma qafës që thuj. Ka me i bon? Bani shka duhet, burr. Hej, veç se të ma qafës që thuj. Ha. Naim, po më vje keq, po Ha, dreqi dreqe kur të këqitet, këqitet. po. Po më vje keq me të tha, po ja ka po që i kanë gjitë dhamë të ri, Mihrija, po thët a ka mundësi, më më ka shumë dorë që të njëherë, Jo, jo, mja jo. loni shej, po. Jo, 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 mos e... Çoje, çoje shlirë se kallapin tem hazër e kanë. E po de, Po. Jo, jo, po mos e... thët jo, Naimi, veç autograf. Jo, jo, mos e teproni, një autograf ban dhe fotografi ban në rregull. Këqitet kja Naim, pasha zotin nuk del pa e ka shu njoni për juve dyve. Apo? Ha, shu se pështu, Ha. pështu. Veç po thët me janë gjitë dhamë që të miris, mu që me janë rejsë edhe pështu. E, E ndrej s'ka, menja. s'ka problem. Dham të ja rregullojmë, e kallapin e ka hazër atje. Po. E veshim, e zbukurojmë, ja ngjyrosim flokt, edhe në rregull. Krejt njëjtë e bojmë. Ja, ja, mëse ba ketë një tjeran. Pse? Mos e na përzihen gratë në nrohen se dim që është e jolja. Ja, ja. Nuk ndrohen se ë ë Mihrisja një zonin të knu. Po, po me bo mos mju knu në ata dakika s'ta ha dreqin në hajë. Ja, ja se Mihrija mua si të më sheh kënan. O, e që të sheh.